Most ott. Mirdita! Mirdita? Hajj, kokocsára ér! Gyert, na, tudod, Se ka mundësi, për t'i do pak do këshilla. Dhomja është ndreshet, nuk ka nevoj për muhek. Aha. Edhe mos me hongër 24 orë diçka fort. Aha. Mos me hongër 6 orë, nuk bën për me hongër ka ona e djathtë. Aha. Nëse ka mundësi, për mjë për mbushirë. Ja, ja, shërë, ona e ja. 6 orë ka ona e djathtë, mos me hongër. Nëse dëmë për më të shëru, dhomi pak ma shpejt. Amir! Aha. A ke njësat më donë? Aha. A pelat është? Aha. A ju, a? Jo, me kalimin e kohës i shërohet. Shumë shpreh, vetëm me hongër 6 orë ka ona e djathtë. A nije sa ta? Mos me hongër, hajde. Me paguën? E paguën në recepcion. Atje, a? A di ditën e mirë. Vetëm me përbush me dua që ti thash. Po, mirë, ditën e mirë, hajde. Hajde. Ditën e mirë, hajde. Monsieur, no un djallë, ja, ja. Ves, no un smajt, ki me hongër, no un djallë, gëtë nas me këshyrë, bëllë. E bo do, lajtë, rungë, hajde, hajde.